Shëndetësia shqiptare po hyn në një etapë transformimesh të reja. Inteligjenca artificiale do të hyjë fuqishëm në shërbimin tonë shëndetësor, falë partneritetit strategjik me një aktor të spikatur botëror në këtë fushë. Qendra Spitalore Universitare Nënë Tereza do të materializojë partneritetin strategjik me Spitalin San Raffaele të Milanos, duke aplikuar një model suksesi në menaxhimin dhe fuqizimin e kapitalit njerëzor të sistemit spitalor. Universiteti i Mjekësisë do të hapë kapitullin e ri të partneritetit me Universitetin Vita e Salute po të Milanos, me synim diplomat e njësuara europiane. Ndërsa në Fier duam të sjellim një universitet të ri, prestigjioz, ndërkombëtar të mjekësisë, për cilin po punojmë me një grup të mirënjohur ndërkombëtar në fushën e arsimit të lartë dhe i cili do t'i bashkohet praktikës së mirë të spitalit memorial. Shqipëria e la stafetën Danimarkës, e cila organizoi samitin e radhës të Komunitetit Politik Evropian, ku ne ishim përsëri pjesë aktive e bisedimeve për të ardhmen e kontinentit. Të barabartë mes të barabartësh, teksa vazhdojmë të përparojmë në rrugën e anëtarësimit në Bashkimin Evropian. Kemi hapur 28 kapituj të negociatave dhe mbeten 5 të fundit, që besojmë se do t'i hapim brenda këtij viti, ndërkohë që vitin e ardhshëm synojmë të nisim me mbylljen e kapitujve, çka shkon në vazhdën e një ecurie rekord të këtij procesi. Këtë javë kemi çelur në Universitetin Politeknik një tjetër program të bukur punësimi për të rinjtë, i cili është konceptuar për vajzat studente që duan të përfshihen në projektet infrastrukturore. Shembulli i OSHEE-s, ku po vazhdojnë aplikimet e të rinjve, për të siguruar që brezi i ri të përfshihet pa humbur kohë në punën praktike dhe pastaj në rrugën e karrierës profesionale, është kuptimplotë. OSHEE ka krijuar deri tani mbi 300 mundësi punësimi dhe ndërkohë ka afro 300 aplikime të tjera të hapura në rajone të ndryshme për inxhinier dhe elektricistë të rinj.